Me vlerësimin se mërdhënje dy palëshe në mes Greqisë dhe Maqedonisë Veriut përparojnë dërsa përmisohet edhe bashkëpunimi ekonomik, mysafiri nga Athena solli në Shkup mesazhin se qeveria e kryeministrit Kyriakos Mitsotakis është e gatshme për miqësi dhe mbështetje të vendit në rrugën drejt BE-s. Greqia si vend fqinj ka shumë arsye për sigurimin e stabilitetit dhe të mirëqenjes së popullit tuaj dhe ne gjithmonë u themi partnerve tanë në Evropë se Ballkani Perëndimor asnjëherë nuk duhet të jetë fuqi baruti. Do të vazhdojmë të punojmë sa më shumë të mundemi me qëllim që konferenca e parë ndërqeveritare të mbahet sa më shpejt që është e mundur. Dendias nuk u prononcua në lidhje me faktin se Komisione Dypalëshe për çështje arsimore dhe marka tregtare nuk punojnë në pajtim me marrëveshjen e Prespës, por e përshëndeti vendimin për riemërtim të rrugës Filipi II në Stif Naumov. Kemi arritur marrëveshje se paraardhësit tuaj nuk kanë qenë nga dishullin ballkanik në atë periudhë dhe nuk kanë pasur mundësi të luftojnë në udhëqen e Lekës së Madh deri në thellësitë e Aziz. Për ndryshimin e emrit të muzeut arkeologjik dhe për ndryshimin e tabelave në kufi, dëshiroj të theksoj se zbatimi i marrëveshjes së Prespës nuk është çështje burokratike, por duhet të zbatohet çdo shkronjë dhe tash 2 vite e gjysmë e shohim se ekziston një kornizë kohore për zbatimin e saj. Interpretimi i negociatit të takimit, ministri Bujar Osmani është se pasi Greqia e ka plotësuar detyrat e saj kryesore, mbështetja për antarësim të vendit në NATO dhe negociata aderuese me BE-n, ngjecja në parlamentin grek, ku nuk janë miratuar disa memorandume dhe ndryshimi i tabelave, është e natyrës teknike. Çështjet janë teknike në raport me mënyrën e organizimit të punës në parlamentin grek. Ata e kanë parasysh këtë dhe do ta bëjnë në momentin kur ta vlerësojnë se është më e përshtatshme. Në lidhje me tabelat, sqarimi është se autoritetet lokale janë ato që nuk tregojnë entuziazëm. Megjithatë, edhe për këtë kemi biseduar gjerësisht dhe mendoj se në periudhën që vjen do të ketë zgjidhje. Rrjedhimisht Greqia me vëmendje ndjek ndikimin e Turqisë në Ballkan, ndërsa sipas shkrimeve të gazetës greke Katimerini, vizita e sotme e kryediplomatit grek në vendin ton bëhet pasi më herët Ankaraja dhe Shkupi nënshkruan një marrëveshje për bashkëpunim në fushën e mbrojtjes, gjë që nuk kaloi pa shqetësimin e Athinës zyrtare.